Turnedo da bem zotin të pari dhe Muhammedin Ali Salatu Veselam një qdo dashuri, dije që zotin të t'na japë zhidje për shto përshkeshti, për shto sprovë nga jetë avion që ne më ka kalon. A nuk e ke të gjuar se Muhammedi Ali Salatu Veselam në ka përgëzuar dhe ka thënë qështja e besimtari dhe muslimani të vërtet është për habitur. Qështja jo dhe ma dashë besimtar dhe modër e dëruar është për sepse kur Zotit jem një të mirë, ti thua alhamdulillah dhe Zotit të ashton. Kur Zotit të sprovon, ti bën durim, bën sabër dhe Zotit përsëri të shpërblen. E kjo gjendje, Zotë Muhammedi a.s. nuk është për asë kënd tjetër, dhe tërse për ty, vajta shumë besimtar, që e ke besuar Zotit një, që ke thënë se jam në momenti Muhammedi a.s. dhe vazhdimisht dërnon salava, e kjo gjendje të të është vetëm për muslimani. Nga të dy anësh, nga ta kthesh, jeni fituar dhe të duhet njohur, besuar dhe nështruar Allahut në qiplot dhe studiuar e mirë marë mësimi nga jetë e Muhammedit alayhi salatu wa salam.